Ky është qyteti i Ferizaj, në një xhirim amator të vitit 2000. I dalur nga lufta e vitit 1998 dhe 1999, ky qytet po thuaj se kishte infrastruktur të shkatruar, po thuaj se ishte braktisur të rësisht në vitet e 90 vjeta, si kur se shumë qytet tjera të Kosovës. Ferizaj ishte një fshati madh pak ushte elementare, por pas 20 vitesh, ky qytet thuaj se ka ndryshuar të rësisht. Sot, pa një këtë qytet për nga aspekti i zhvillimit infrastrukturor. Ky qytet tashmë ka 108.000 banor dhe është qyteti i dytë më i madh në Kosovë pas Prishtinës dhe është shembulli pozitiv i zhvillimit infrastrukturor dhe ekonomik. Viteve të fundit, ky qytet është shndruar në një destinacion tregtar për qytetarët e Maqedonisë së Veriut, sidomos Tetovës, Shkupit, Gostivarit e kështu Kjo për shkak të afërsisë së këtij qyteti me vendbanimet shqiptare të Maqedonisë së Veriut, çmimeve më të ulta dhe mos zhvillimit dhe stagnimit të qyteteve tona si Tetova, Gostivari e kështu me radh, por dhe nga aspekti infrastrukturor. Disa vite më parë, pak kush kishte besuar se në Ferizaj do të realizohej një projekt kapitali i quajtur Bashkimi i Qytetit. Edhe ata që e kishin vizituar kryetarin Agim Aliu nuk e kishin besuar, por mbrëm ndodhi për urimi i këtij projekti që do të zhvillojë dhe më shumë ekonominë në këtë qytet. Kësaj, në praninë të një numri të madh të qytetarëve, mbrëm u lëshuar në funksion projekti më i madh i realizuar në historinë e Ferizajit, i quajtur Bashkimi i Qytetit. Kryetari i Ferizajit Agim Aliu ka thënë se Bashkimi i Qytetit ndodhi A i tha se me këtë projekt të cilin e cilësoj i ma nuk do të ketë më pasigurin e hekuruva. Delisa është i bindur se ky nënkalim është një mundësi shumë e mirë për zhvillimin e ekonomisë në këtë zonë. E bëm kët sepse Ferizaj pa në udhën e hekur, hekur që ndonte përmes e përskajsoj dha shumë jetra të shtetarve, dhe me materiale e deri në sakrifica të punëtorve në këtë vepër, viktima të cilat përherë do të kenë për kujtimin tonë e lutjen që të prehen në pache. Emergjensat që drastikisht shkrujtojnë kohën e ragimit në rastet të fatkesive për të shpëtuar jetën e qëtëtare. Êshtë kënë në kalimi më gjatësi prej 700 metrash, i cili përshkon qendrën e qytetit nga lindja në përendim dhe list të gjitha arterjet kryesore të qarkullimit në Ferizaj, indërtuar si pas të gjitha standardeve dhe me rreth 200 parkingje në në toksore. Ndërkohë ky shembull pozitiv duhet patjetër të ndiqet edhe në qytetet tona, sepse pothuajse tek hata me radh, pas një zhvillimi të hofshëm dhe pa plan të menduar mirë, qytetet tona shënojnë stagnim në këtë aspekt. Prandaj, me mira qytetarë ditëve të weekendit nisen drejt qyteteve të Kosovës, duke ikur nga katra hura në të cilën ndodhen qytetet tona. Këtë shembull duhet ta ndjekin komunat në Maqedoninë e Veriut nëse dëshirojnë një zhvillim më të madh ekonomik.